Dina tepër mirë se një non kur fëmijët janë të suksesshëm i merr kratë si ajo shqipunja që e flukturon. Kështu që kom rri atë misionin tem me dhonë si non, unë tash me hec me kukën lartë për sukseset e tyne. Një ta bolla është e ëmbël, po 1 milion fish është me ëmbël që kanë ndjenja gjyshe. Jeta më ka sjell, por kom luftu edhe kom e luftu deri në frymën e fundit. Nuk dorëzona. Edhe jom bi drenice këtu. Mirë. Qysh po kalon? Mirë shumë. Disponimin qysh maki? Mirë e kam. Mirë po dukesh. Faleminderit shumë. Hajt ju kem? Jemi këtu Skënderaj, a me opshin që thojmë na të Ndrenic, jam Kotar. Kotar. Shatit Kotar, po. A jeton këtu, a jashtë këtu? Jo, jetoj këtu, punoj në shtëpi Qëndetit, që kam e the. Kështu që mirë, një jetë mirë, isha me mbesën time, me hongër një mëngjes, këndshëm, edhe me vajzën jashtu. Ju si po kaloni? Mirë, faleminderit. Qysh po ju shkon? Se tash në s'kam të drejtë nështë mi bo pyetje, po që bona atë. Respekti, faleminderit shumë. Unë pas ka... me morë qështu me syza intervistën. Po. Më merë mirë mas pari që më tha ju si po kaloni, pas ka rast qef dikush. Sigurisht, normal, se dhe ju e keni një punë të lodhshme, po e bëni me sigurime të qef, edhe nuk është shumë lodhje në atë kuptimin. Pa tjetër. Që e bon ti është mision koqa i fështi. E du shumë. Unë e bëj tash 5 vite me një shtator kismet. Si jem që në rahat, e du shumë, e respektoj orarin, e respektoj punën. Besoj që edhe pacientat janë mirë me mu, kështu që mirë. Sa mirë që e respekton orarin, se jo gjithë pa tjetër. Unë e du shumë punën, mandej edhe qëtin me konë shumë korekte. Seriozisht nuk është veç fjallë, po është edhe vepër, adin. Unë edhe në shtëpi Qëndetit me ardhë, me pa, kështu që edhe mirë. Është e pamundshme si në këtë detyrë që e bën, do në historinë e ngjarje që ka ndodhur me pacient qoftë që ja vlen me triku tek ne. Valla, unë nuk kisha thonë shumë se mirë, kështu munduam në maksimum me dhonë kontributin, janë edhe tjerë shumë kompetent, ama mirë. Si shtëpi është shumë funksion, është shumë e kujdesshme normal për shëndetin e pacientit e qytetarëve, me rrethin edhe më gjerë. A pas në rast që ka trondit gjatë punës? Valla po, na ka trondit, se vinë raste jo, aksidente jo, me smundje pak ma trond, edhe më prekun baja gjenë shpirt, adhen për thëmë shumë sinqerisht. Po, ta shka me do. Ka rast specifik që ka qenë? Ka qenë rast specifik, ndeshjet kur po vinë, ato po janë shumë të prekshme me fatalitet mandej, nuk po mundu as qysh me thonë me pranu që ajo që ata mo nuk janë, po është pjesë e jetës edhe duhet me përballu. Unë ta shuini shejt për këtë profesion. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. A po më dorëzuna herë kjo punë? Jo kur, nuk dorëzohem, deri sa të kam frymë nuk dorëzohem. Çka bën forsi gruat fort? Më bën fëmijët i kam shumë mirë se po më rënqithe trupi. Kështu që kom rri atë misionin tem me dhonë si non, edhe me kon ata të suksesshëm. Unë tash me hec me kukën lartë për sukseset e tyne, për kontributin edhe ata që e dhone për drejtimet që e kanë zgjedhë vetë. Kështu që nështë nuk e të prova, po jam ndina tepër mirë se një non kur fëmijët janë të suksesshëm i merr kratë si ajo shqipunja që e flukturon. Çka ju bën krenar, ka që shumë që i pas këtë pikë do fëmijë? Unë bën shpirt se ata janë gjithçka, kush bëhet prind, atëherë do të me fol. Ju po shpresoj që jeni alo, okej, ani me vazhdu na drejtim se edhe me mundu na drejtim se o tepër një ndjenje mirë. Ma ndej gjyshe kur bosh edhe me ëmbël nuk ka ma mirë, e kom bunën, djellin edhe lunën. Sa bukur. Atë përjetimin ma të bukur jetës tonë, cilin e kimi? E kom unë që vetë sa ndova, po e kom nish, ajo më thot, gjyshe, ajo më nish, jo në punat nishije. Ma ndej e kom djellin edhe lunën, 3. Janë 2 fëmijë të vegjël. Donikën e kom me Akademit Muzikës, do është me njoft Donika Rushiti. Është një këngëtare me akademi, është profesorishe muzikës. Edhe kështu që ato më knoqin sukseset e tyne për përsëriti prapë. A thonë se gjyshat nga njëherë ma shumë se fëmijët, ndoshta s'kan pas kohë më marrë i tonë. Oh my god, shka është, se e thash kështu, o zot ma mirë, se ndjenja gjyshe nuk ka në iq, e kom shqyqyrë edhe nonën mon, edhe i kom thonë, nona e ke poset i ke ndjenë po i bi edhe, kështu
që edhe unë e kom marrë. Që ka gjatë ju mos e leni që t'intervjistë se kom fol pak gjatë, a? Edhe këto, që ke përjetu këtë qenurit gjyshe? O, nuk di me ta përshkru, nuk kom që unë ke zonë gusht, nuk kom shpreje, mjallë ta bëllë dhe është e ambel, po 1 milion fish është me ambel që kjo ndjenja gjyshe. Po ta thom shumë sinqerisht, ti ta zyljam edhe ku dush, adhe e shpërndoni se jëm tepër e knaqën me qëta 3 fëmijë. Çfarë interviste pozitive na ke kena? Shumë faleminderit. Energji dhe ne. Seriozisht, Shumë. me knaci isha ul me pini kafe, po ju jeni në punë, unë e kom u kthyt e puna, kështu që jeni të mirë se ardhën. Faleminderit shumë. Atje inshallah nuk ju shoh, ku punojun, po ju shoh qështu në qytet. Do në fund dyta grave, i krua shumë e fort një mesazh i këshillën ja dhon. Shumë faleminderit ty që pe vlerëson gjatë, po seriozisht jo me fort. Plot sfida jeta më ka sjell, por kom luftu edhe kom e luftu deri në frymën e fundit. Nuk dorëzona. Edhe jom bidrenice këtu. Mesazhi për gratë që i kështë thonë, si grua. Gratë mos më ndalë me punu, puna të bën nder, puna të bën shumë të fort, puna të bën gjithçka mundi mirë. Unë e qysh përjetoj, le ta përjetojnë edhe ato, se ja vlen me punu. Çka do të qoftë? Tash nuk do me thonë krejt me punu në për zyre, në për qëto institucionet, po çdo punë që kryet me nder edhe me përkushtim maksimum, ajo sjell edhe rezultatet, sjell jetë, mund ka sjell jetë, seriozisht po. A dhe më pe thëmë kështu pa mendu 2 herë, se unë po ndina tepër mirë. Ka është rastishme. Ishte shumë kënaqësi, të uroj më të mirat. Faleminderit. Edhe miru pofshim, edhe juve gjitha të mirat në drenicën tonë të mirë. Drenicën tonë që e duam gjithë. E di e krejtve është drenica, miru pofshim. E dashur,